Arrest me burg për 30 vjeçarin që dy ditë më parë tronditi kryeqytetin duke vrarë një 60 vjeçar vetëm për një gërvishtje makine. Ky ka qenë vendimi i gjykatës Tiranës për Arten Sheun dhënë gjatë paraditës së të shtunës, teksa një ditë më parë prokuroria e kryeqytetit ka ngritur akuzën e vrasjes nga pakujdesia për ngjarjen e ndodhur në vendin e njohur si fusha Ali Demit vetëm 2 ditë më parë. 30 vjeçari akuzohet se ka vrarë soldatorin 60 vjeçar Gëzim Karaj. Krimi ka ndodhur pas një sherri banal pasi e dashura e autorit u konfliktua me 60 vjeçarin për shkak se i kishte gërvishtur makinën. Më pas ka shkuar edhe Arten Sheu, i cili e ka qelluar me grushta 60 vjeçarin Kararaj duke shkaktuar vdekje. Sipas policisë, viktima është goditur me grusht dhe ka mbetur i vdekur rrugës për në spital. Ndërsa familja e të ndjerit pretendon se i akuzuari për vrasje Sheu e ka goditur 60 vjeçarin Karaj me një lev duke shkaktuar kështu vdekjen.